e ndjeu me ndërtim në impianteve të përpunimit të ujrave të zeza nga shëngjini në Ksamil. E ndjeu me ulljen drastike të çmimeve të telefonive celulare, me ulljen drastike të çmimit të internetit. E ndjeu me mbi dyfishim në bizneseve në mbar vendin. Të dashur miq, pra në rast se prodhimi i brendshëm u rrit vërtet 100% dhe po kaq buxheti i shtetit, këto u konvertuan ashtu siç duhet në mirësi për qytetarët shqiptar. Parat ishin të tyre. Qeveria kishte një detyrë, vetëm një: t'i shpërndante ato në mënyrën më të drejtë të mundshme, më të ndershme të mundshme. Por tani le të vim pak tek vitet 2014-2021, 8-vjeçari i Edi Ramës. E vërteta është që prodhimi brendshëm, jo si që mashtron a ju me urrit 100%, po urrit me gjithsejt 70%. E vërteta është se buxheti urrit me 70%, ndërkohë që me difyshimin e taksave duhet të rritej me 140%. Por nuk ka rëndësi. Rëndësi ka si e ndjeu shqiptari, qytetari shqiptar këtë rritje. Çfarë gëzoi qytetari i thjeshtë